Viti fundit është shoqëruar me vështirësi për arsimin universitar në mbarvendin, pasi procesi mundësimor është zhvilluar online. Por mungesa studentëve në auditorin nuk e ka penguar Fakultetin e Biznesit të vijojë punën, përshtatur edhe me rregullat e përcaktuara për COVID-19. Dekani I këtij fakulteti, Shkëlqim Fortuzi, tregon se janë planifikuar të zhvillohen dy aktivitete të rëndësishme shkencore. Është vërtet që Fakulteti I Biznesit mundohet të kthehet jetës normale me gjitha vështirësitë e krijuara nga kriza e COVID-19. Natyrisht duke u përshtatur me rregullat në fuqi me normativat e pjesë së parsor sigurisht që shëndeti I njerëzve. Për këtë ne kemi planifikuar të organizojmë dy aktivitete shkencore të rëndësishme dhe konkretisht do organizojmë konferencën shkencore të Fakultetit Biznesit, e cila do të organizohet në fund të muajit maj, nga data 27 deri në datën 29 maj, do zhvillojmë javën kryqëzimore shkencore të fakultetit, ku nëpër do dalë konferenca ndërkombëtare e fakultetit. Në konferencën ndërkombëtare të Fakultetit Biznesit, do të marrin pjesë të interesuar me punimet e tyre shkencore si nga Shqipëria, ashtu dhe nga vendet e tjera të rajonit të bashkimit Europian. Përgjithshmëria, si pas abstrakteve dorëzuara deri tani, është që do të marrin pjesë mbi 100 autor me artikujt e tyre dhe pjesëmarrja totale do të shkojë rreth 150 pjesëmarrës. Në varësi të situatës, po parashikohet që konferenca të zhvillohet live, gjithmonë me shpresën që situata do të përmirësohet, konform rregullave të përcaktuara nga grupi e ekspertëve të Ministrisë së Shëndetësisë. Gjithashtu, vlen të theksohet se në muajin qershor, në 10 qershor, do të organizojmë dhe konferencën studentore, dhe kjo është një konferencë shkencore, konferenca e 11 studentore. Në konferencën studentore do të marrin pjesë studentë nga Universiteti Aleksandër Mysiu I Durrës, gjithashtu do të marrin pjesë studentë nga universitetet tjera kombëtare, si dhe nga universitetet e vendeve të rajonit. Numri I pjesëmarrësve në konferencën studentore parashikohet të jetë mbi 80 pjesëmarrës. Te konferenca studentore flet theksohet fakti se është e vetmja konferencë e këtij lloji që zhvillohet nga universitetet publike në Shqipëri. Gjithashtu duhet theksoj faktin që si stafi akademik për organizimin e konferencës së fakultetit, grupi punës, bordi komitetit, si dhe stafi apo komiteti shkencor dhe bordi konferencës studentore, po punojnë në kushtet vështira dhe po e sfidojnë pandeminë. Pra vetë numrit interesuarve të pjesëmarrësve dhe përgjithësisht janë që të dalin në punime sa më bashkëkohore dhe të sfidojnë pandeminë për të dhënë mesazhin e shpresën që jeta vazhdonë si në kushtet e pandemie dhe aktivitetet natyrisht nuk duhet ndërpritet. Përgatitjet për konferencën studentore janë në proces, ndërsa vetë studentët që janë protagonistë të këtij aktiviteti nuk e fshehin entuziazmin, duke I bërë thirrje edhe bashkëmoshatarëve të tyre të bëhen pjesë. Qëllimi kryesor I saj është të nxjisë mendimin kritik midis studentëve dhe të ketë një pjesëmarrje sa më të madhe. Fakulteti I Biznesit është treguar gjithmonë I gatshëm të mbështesë studentët. Trashëmitë kryesore do të jenë në punimin më I debatuar, prezantimi më I mirë si dhe kërkimi më I mirë. Sigurisht do të thashë do të ketë kompeticion për sa I përket çmimeve. Dhe kjo është mënyra jonë të thonë që të nxjisë sa më shumë kompeticion dhe sa më shumë inovacion nga ana studentëve. Konferenca studentore ka 11 vite që mbahet, ka filluar që prej vitit 2010. E veçantë e këtij viti është që nuk duam që ta lejmë në aspekt fakultativ, por duam që ta zgjerojmë dhe më tej dhe të ftojmë të gjithë studentët e fakulteteve dhe universiteteve të ndryshme në Republikën e Shqipërisë të na bashkohen. Thirrja që ne I bëjmë është që ne disponojmë gjithashtu dhe faqen zyrtare të konferencës studentore, që është nscb.etuamd.edu.al, dhe I ftojmë të gjithë të regjistrohen në website-in tonë. Do jetë një eksperiencë e paharrueshme, ndërveprime shumë I madhë dhe socializohen akoma dhe më shumë studentët.